Traseja e Kurudhës u bë gjitha e re këtu në Nakarat të Fush Kosovës. Kjo në kuadër të rehabilitimit të segmentit të parë të linjës të vjetë e Kurudhës nga Hani e Lezit deri në Leshak. Me dinamikën e punimeve që filluan në gosht të 2019 e që po kryen nga një kompani italiane nuk janë të kënaqur në infrakost, por me cilësinë e punës po. Standardet të cilat do të zbatohen në rehabilitimin e kësaj linje e kurudhore do të jenë standardet më të larta evropiane për zhvillimin e komunikacionit me një shpejtësi për 120 km. Por projekti që përfshin ndërrimin e krejt infrastrukturës hekurudhore për gjatë 3 segmenteve, sipas infrakosit, nuk parashem bulim të tërsishëm të trases. Në disa pjesë ekzistojnë disa mure mbrojtse, po ashtu në ato mure mbrojtse do të vendosen edhe rrethojat. Është e pamundur që e tërë infrastruktura hekurudhore të mbrohet me rrethoj, sepse nuk i ka parapat të gjitha projekti. E kalimit të trenit me një shpejtësi kaq të madhe pranë shtëpive të tyre, po i friksohen më së shumti banorët për rreth. Po ka e nevojshme për këtë lagjë, do me thonë, për fëmijët e këtuajt që të bojnë një muri më rrethoj, për me pasë më sigurie, do me thonë, për fëmijë, për banorët, për gjithë. Këta në kohën se u anashkaluan edhe kërkesat e tyre për të bërë zgjidhje për çka paralajmërojnë edhe protesta. Kjo do është më bo si përëndim rrëthujet, ku ka nevojit me po rrëthujet, me po murin, me po ato, me siguru një shka njerës të gjithë të kanë ju, kjo kështu veç, si me kondikon në hajtë, ku për dione, në gjungët. Rehabilitimi i linjës 10 pritet të kushtoj 245 milion euro, gjysma nga to kredi e gjysma grant nga Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim, ndërsa punimet në tërsi pritet të kryen në vitin 2025.